derisa udhëheqësi i muslimanëve ishte Omer ibn Abdulazizi, Allahu e mëshiroft, ai ka qeveris me muslimant prej vitit 99 dhe vitit 101 hijretit, thuhet se në kohën e ti muslimant kam pas mirëqenje të atil sa që e kam dhënë zekatin, të varfër s'ka pas, pasta e kam dhënë prap zekatin, sa i du t'i pëtë gjdo vit, edhe derisa s'ka pas të varfër e nevojtare, turiture, kështu me radhë, ju ka thonë hajdilni, këshyrni, kush ka borgje, me u ala borgjet, se banë edhe për këto me edhe në zekatin, me kalimin e një kohë janë barazu edhe borgjet janë rafshu, hajtë tash këshyrni ku ka djemëtri që pëdojnë me u martu, e s'po kanë mundësi për shkakt financave, dihmojnë e atyre, derisa janë evitu gati të gjitha problemet sociale. Pse? Për arsye se i pasuri e jep zekatin dhe ajo absolutisht nuk ndikon në gjendjen e ti, ndërsa i varfri prej asaj përfiton edhe atë bukur mirë. Edhe kësisoj funksionon dunjaja. Do thonë kjo sprovë cilën Allah i madhruar e ka bo për njerëzit, bëhet realisht përkthehet ose zbërthehet në një mirëqenje e cila i bën njerëzit përveç tjerash edhe të duhen ndërmjet vete më tepër. Para mendo, në çdo shoqëri ka njerëz të pasur edhe të varfër, diku ka njerëz ekstrem të pasur, diku ka ekstrem të varfër, edhe si janë raportet mes këtyre dy kategorive të njerëzve. Unë mendoj se nuk ka askund në botë që të pasurit i duan të varfrit edhe anasjelltas. Për shkak të konkurrencës që kanë, për shkak të mos përshtatshmërisë, për shembull i pasuri e konsideron veten elitë, edhe s'ka dëshirë me ulë në sofër për shkak me të varfrin. I varfri e konsideron të pasur se ky u boi pasur për shkak timin dhe pse ai është i pasur unë sot skam e kështu me radhë. Përveç të dhënësit e zekatit, i varfri kur nuk e xhelozon të pasunin për arsye se përfiton prej tij. Në një farë mënyre mos të them me zekat e blen lojalitetin, mirë po me zekat e shun edhe neutralizon armiqësin edhe hasetin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Kur njeriu e jep zekatin, pastaj njerëzit edhe më pak do të xhelozojnë, më pak do të kenë mani, më pak do të jenë armiqësor ndaj teje, edhe në një farë mënyrë ti me automatizëm e ndjen veten më të sigurt. Krahas asaj që Allah i madhruar edhe e bekon pasurinë tënde, sikurse ka thënë i dërguari sallallahu alejhi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa. Asnjëherë pasuria nuk paksohet kur njëri e jep e shpenzon atë për hir të Allahut. U ndihmon tjerëve me lëmosha, me sadaka, e kështu me radhë, absolutisht nuk ka mundësi që ajo të paksohet.